Po më duket si që ashtu po i bjen, po trajner. Edhe nga perfeksioni. A, kjo, kjo. Ka pak për Fatosi, Fatosi është vllau i Plumbit. Plumbit, Po, i Plumbit, Ishte Bajqinovci. edhe mos harroni, e kemi përshëndet profesorin tim, babën e Fatosit edhe Fatmir Beslimin, e përshëndesim prapë. Po, e keni pa atë emision? E Po, keni prof, përcjell? edhe unë të kujtoj bile ty prej Rami Sadikut asë kohë. Po, unë Ma e dhe kom unë pas fillova me profesor. lujt junior, ju e murët me dy korrik në Dragodan, një garazh, një shpis. Po ti e mbajte garazh shpis zhveshtore, atëherë o konë jetë me pas garazhën zhveshtore. Po e maj stilin e juj që ashtu, me disiplin, me uniformim, i hekurosun, vi, thu ti jena në Bazel, e kështu ambienti ke kogja. Po ti në Bazel. E maj men, e maj men shumë mirë. Jam viti 93, Me 94 kushtet e ndoshta. Bayernit e po doni me lujt në për arë, në për fushë, krejt fushët e uzurpume, të okupume, kishim vështirësi. Ato ka qenë kona të vështira, unë i kemi përjetu Sadiku edhe Ismeti i kemi qenë bashkë, edhe Lumja ka Edhe qenë zonja Lume sportiste, me që ka qenë Atlete. sportiste, atlete në vitet 80-ta, nëse në